mendoj që profesor Gola do të kandidonte sepse është në fillim të karrierës së tij politike, edhe pse më rrezikua dhe veç kur e ka shumë letë rahat e mirë si deputet. Batusha ka qenë kryetari i Degës, po nuk mendoj që kandidon për kryetar. Zona Mimoza. Unë mendoj që zona Mimoza kusare do ta luajë rolin e playmaker, domethënë të mbështetë zonën Agasi. Në fund atë zonja Nagafsi, pra dhe ju se që zonja Nagafsi do tjetë. Është laku mjaftë shumë emri saj, po vetëm Nagafsi si e tillë ka me pas shumë shtirë me më poshtë Ardian Gjinin.